Dhe ka filluar këtë profesion, nëse mund ta quajmë kështu, në kohën e karantinës. Ariane, ne kemi këtu, kështu që e ftojmë në studio për ta vazhduar bisedën. Mirë se vjen. Ariana, mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Mirë se erdha, kënaqësi që të kemi këtu sot. Mirë se gjeta, faleminderit shumë. Ti a gënisë ditën fillimisht, je person i hershëm apo jo? Pak a shumë, me nxijëm qu, po prej emocioneve dhe me nxijëm plajt. Kështu që u ku një par kombinimi, po mbriva. Na vjen mirë që je këtu pikërisht për të folur për këtë pasion të ri që tashmë po shëndrohet dal nga dal në profesion, apo jo, për kravatat. Gjithçka lindi në karantin, po pse pikërisht kravatat? Krejt interesimi për këtë zanat, më sporti për qepjen, për qepje, ja ka nis gjatë kohës pandemis, në kur jena ku në karantin edhe jena ku në lockdown. Si krejt bota edhe unë kom dajtë në ku në telefon, ama ja kom po edhe anën e mirë që kom ujtë me nëzirë prej krejt që asaj kuhe tukme. Edhe orën ja ke po diçka. Po. Aty ma shumë ju m'interesu për më janis me kjep tesha për veti, se të në kom këndosht me pas diçka ma të veçanci tjetë, me realizu diçka që ka shë edhe në Instagram me kjep për veti, ama ideja kravatave ka lindë krejt spontanesht, kur ju m'kon të ndajt në vjetin social TikTok, edhe rastësisht m'ka do një person të e lidh një kravat, edhe që aty kom thonë, hajtë provoj të realizoj unë një kravat, edhe më shku e kom një material të për ka heshit, me thonë, një projekti që une e kom bo një fiston për veti, edhe ju mundu për mes që asaj me realizu kravatën ta me të parë. Si doli kravata e parë? A duke si kravata, po e për afër? Jo, kështët, mirë ke më pamje të parë, zë në mos pjesa për para, ashtu që ka shiet me sytë lirë, po... Pjesa mbrapa nuk shiet. Pjesa mbrapa, asë më fatë të sykon që... Ja, mirë më ka dalë si për herë të parë, po normal që ju mduf me vazhdu, me ushtru, me perfekcionu, krejt këtë pjesë, po që më ka ndimu shumë o konë edhe kursit 8 mujo që e kom bajtë, në mësë edhe praktikat në shpem bas kurset. Kravatat nuk kom bri me imë sun kërës, po ato jë mduf vetë me vazhdu, do më thonë gjatë kohës lirë që e kom pas të në kohën. Po që të kanë dimu si të qofë me perfekcionu punën me kravata? Po. Si po jesë tashmë, është një loj biznesi rritë cilin e ke kryu? Po, o konë, si fillem, o konë fillem i fështi për një anis normal si për krejt bizneset. Po, ja ka njës mirë shqyqër, po shpresojnë që vazhdanë edhe kështë. Kom pasë mbështetje shumë të madhe prej krejtë rrethit familjar edhe prej shëqnis, sen që më ka ndimu edhe ma shumë për me vazhdu drejtë këti rukëtime. Qëfar ka burra në shpi, besoj ti furnizon me kravata, të familje, të parepis. Po, ata e ka ne këtë dërtë. Po, Kosovarët përgjësi, janë të interesu me porosit kravat të dizajnume? Po, zë në Moskove të fundit kanë hinë të për në trend. Sa do që ku do që e qesë programin në televizion, shë gjithë kravata me dizajnët lulleve. Ju mundu diçka me dalë jashtë atëm veçakun po, diçka për me bo matë veçanë. Me shpresin që edhe ja kom arrit. Po, interesim ka edhe për durata, ka edhe për dasma, tash sezona e dasmave. Po, ka interesim edhe për kompanive që veçdojnë me shtin në uniforme dhe në këtë veshjes kravaten, ku munden edhe me personalizu me logon e tëmve. Pra, e bën edhe në këtë formë? Po, e bën edhe personalizimin e kravatave, do me thonë me iniciale, ose qka dhe që klienti dënë me i shkruate, edhe bëjë dhe personalizimin e krejt materialit, do më thonë printimin e materialit, të një përmes ati materialit e bëjë krejt kravatën tjetër. Po, mund të tjetë edhe propozime nga klientët? Po, normal. Përse shtasaj që ka dojnë ndë një skica, po, diçka që ka dëshirë? Po, një ndër përësit, bile e këmë pas përësit e para, me thonë, o konë përësia ma sfiduse për mu, o konë ideja e klientit,
O konë me sfiduse për mu se konë pas me implementu një vej për të artit të piktorit një orë një stretë sa Leami Gjici, konë pas me implementu në kravat. Kërkesa e klientit o konë gjithqysh një piesë dveçan pikturës me e paracit gjithqysh edhe me pozicionu në kravat. Ajo ku pak e fështin me ari. Deri sa i regulon formën apo. Por edhe shumë e veçan njëtë në kohë. Pun. Ndërko, besoj se njërësit se kanë më problem të le themi të guxojnë me dizajnit të ndryshme. Si që the, sepse shohim që nuk janë kravata nga këto normalet që i shohim me një ngjyrë apo me vija apo me pika. Jo, njerëz vish kam fillu edhe vetë mju pëlqy kylle i kravatave, që ka është interesant, ja ka njës edhe femnat me ljup si aksesor me e përësit, shtu që pjesa e dizajnit edhe pjesa e ngjyrave nuk ka paracit problem. Përsa i përket kravatave ma tjesht edhe ato mundem me i realizu, po ma shumë fokusin e kena të dizajnit me shumë ngjyra. Po duke që lullat janë në trend gjatë kësaj periude. Gjatë kësaj periude, po. Edhe ngjyrat, po ashtu Lara Mani. Po. Që ka mundona edhe shumë është edhe me kombinu astarin për fundi kravates, mi a kombinu diqysh ose te ke fundit me roa krejt kontrast me pjesën e përpar me të kravates, edhe pse për shambull nuk shije qaqë shumë prej anës tjetër, po pak të në ti vetë mundesh me di që ki diqka interesant. Bëhet 2 në 1, kravat 2 në 1 në këtë rast. Sa kohë të marrin tashmë përgatitja e këtyre? Përgatitja e kravatës tashmë merr deri një ditë e gjysë kohë, po më varet normal edhe prej porosisë, nëse është e personalizume me qëndisje ose me printim të materialit, kjo merr deri në 4 ditë. Deri në 4 ditë. Mendon me e zgjeru edhe më shumë si biznes, pse ju në tarme me pas edhe një dyqan? Po, është edhe shpesë. Një qka e lojë të vetë, për shkak se nuk është se kemi shumë të tjilë në Kosovë, që janë vetëm për kravata. Po, po, normal, edhe shpresoj me e vazhdu, në më thonë që të një qështë jakon njësë, për me arri qatë qëllim, edhe për me pas edhe onë e vendin tem ku moj me i ekspozu kravatat e mija. Nërko, të kravatat lethim e shfokusi kryesor, po ti ke që dhe veshjet të tjera, po jo kryesisht për vetën që ti esh akoma më e veçanë se që e. Mendon edhe në këtë fushë të drejtosh? Po, mendoj edhe me vazhdu edhe me pjesën tjetër. Unë ndërkohë vish edhe ja kom njësë me umarë edhe me diçka tjetër, me idejnë e parë para kravatave që e kom pasë, po që e kom lonë anash shirit të mba. Ama, po, shpresë që edhe ato shumë shpejt kom i qitë edhe me të regu që ka edhe sande tjera që i nduarë. Okej, të më dhe në kjo, letemi drejtimi në në modë, në rrugën e modës, nuk dhe i kas një rapër. Jo. Në do t'jesh këtu ose aty. A i ke mësuar që ta lidhish kravatën si gjithu, se shumë njërë zvojnë me këtë pjesë? E ke mësu pjesën ku muj me lidhë veç me dorë. E ke mësu, do më thonë, modelin më atletin për me lidhë. Pjesën tjetër i kom këshyrë që është lidhen, edhe e kom vrej që edhe aty duhet mja përshtatë edhe gjatësin e kravatës, sen që ma ka bu punën ma të fështirë me thonë puna me ditë që është do në klienti edhe me lidhë kravatën për me ditë sa ma të gotë mja bu. Po, ata demonstrojmë një lidhje tjeshtë, apo jo? Po, në vishë që sa dhe. Të lëndush. Okej. Ardia, ta bojmë edhe një, edhe nga dy? Po, unë për marrë këtë kadrën se më përshtatët nuk kam sot këmishë si për inat. Po, po e provoj këtë... Ska problem, edhe skenarin e marim. E të më të demonstron të dora, unë po mundohem të qafa. Okej. Mos e kemë fështirë që ashtu. Po tash, hajt, më këtu jemi. Pjesën e përparë me e qatë kështot me ftyrë. Ka unë a kundër, që ashtë. Me lorë më të shkurt. Bishtin e lidhë dy herë ndorë. Edhe... Këtë pjesën këto e kapë. E shtem në randa që shto, edhe... Në që pa. Opa. Oke, në pajnim. Hajde edhe një herë të kjo pisi. Që shto po, për të shkjo pjesa a fundë, që më ka këpëtë. E ka njësë dhe mu me buzi. Kjo e sekreti më i masë që e përritë. Po më duke do me mejtë pa kravata, sër. Ja, duke se nga kapën emocionë në gjithë dhe duke. Spo, spo, po. Kërësora ti i kryon, i shirë. Hajde. Si bëhet të kjo pjesë? E cilë kravatën dy herë në bësht.
Po kështu, ah, kështu e kthe nga ana tjetër. Shto? Dy herë. Okay. Ja, s'ashtu na dalë. S'ashtu ndalë, s'ka u nga një durë. E, s'ka gjësem. Tash unë e vujmë një për kravata. Për bujmë dizajnin matrik, kështu. Fajnë. Se shalë. Të shpia dimi lidhë këto diska. TikTok-u në kemi. TikTok-u në kemi krejt, kështu që te TikTok e kuptojmë që shmë u lidhë. Gjithë si këte janë super dizajne dhe një punë shumë e mirë nga ana jote. Urëm shumë që qëkoj sa më mbarë. Edhe të ketë sa më tepër shitje.